shkruan Endrik Ajsiu. Sali Berisha dhe Ilir Meta janë më të bashkuar se kur sot, edhe pse ata kanë qenë bashkë vazhdimisht që pas vitit 2009, këtë e di sot i madhe i vogël në Shqipëri dhe përtej deteve e oqeanit. Meta Berisha ishin bashkë kundër reformës në drejtësi, po të mos ishte për presionin ndërkombëtar reforma nuk do të kishte ndodhur. Edhe në kohën kur Berisha e Basha ishin në çadër për të mos votuar vetingun, Meta edhe pse në koalicion me Ramon furnizonte çadrën fshehurazi derisa në një moment doli zbuluar. Meta Berisha kanë qenë bashkë mandej vazhdimisht hapur. Ilir Meta nga karriga e presidentit ka qenë ortaku më i ngushtë i Sali Berishës dhe nuk ka nguruar ta thotë edhe publikisht. Së fundmi Ilir Meta i bëri dy shërbime doktorit, duke shpallur zgjedhjet e parakoshme për të zënë Bashën nga fil dhe mandej duke i dhuruar partin për ta mundur atë. Por paralelisht me luftën e brendshme ata kanë qenë dhe janë bashkë kryesisht në luftën kundër SBA-ve ku janë të koordinuar dhe me një strategji të qartë sulmi. Duke e ditur të dy që janë ngrata në SBA e filluan sulmin ndaj partnerit ton më të madh që herët para zgjedhjeve të 25 prillit 2021, luftë kjo që u intensifikua pas shpalljes së Sali Berishës ngrata nga SBA-t. Ilir Meta e kanë uhatur se do të shpallet si Berisha sapo të mbyll mandatin e presidentit. Ai e di që në letrat që ka Departamenti Amerikan i Shtetit Aleati që SBA thotë se Berisha ka kryer korrupsion dhe ka ndaluar drejtsinë të bëjë punën e saj është emri Ilir Meta. Pikërisht kjo frikë që kanë të dy i katërbuar dhe nuk ndalojnë së kundërvendin ndaj SBA-ve, ndërkohë që dia ambasadorja Kim ishte në manifestimin kundër luftës në Ukrainë dhe kundër Rusisë. Berisha protestonte tek SPAK-u për të tërhequr vëmendjen. Sot që Edi Rama i bën thirrje SPAK-ut që të hetojë non grata Sali Berisha Ilir Meta deli tërbuar dhe sulmon kryeministrin. Thën këto panorama është e qartë. Sali Berisha dhe Ilir Meta janë bashkë në luftën kundër SBA-ve, janë bashkë në frikën që kanë nga drejtësia dhe të koordinuar në gjithçka bëjnë dhe do vijojnë ta bëjnë deri në fund, derisa të vi fundi i tyre. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.